Kryetari i kuvendit Kadri Veseli bëri të ditur se pas themelimit të fondit për garanci kreditore do të hapën rreth 20.000 vende pune. Duke lëshuar 4.500 kredit të reja për ndërmarje të mesme dhe të vogla, në 6 vitet e saj të operimit, në efektin e rritjes do të kemi rreth 10.000 biznese të reja. Këto kredit do të rezultojnë me 360 milion euro në financim të ri, i cili do të krijojë rreth 20.000 vende të reja të punës. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ndërkësht tha se ky fond do të jetë shtyllë për investime të huaja në Kosovë dhe zhvillim më të madh ekonomik. Dhe ne këtë po shëllojmë një ngjarje shumë të rëndësishme për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Fondi Kosovar për garanti kreditore është krijuar me ligj për të ndihmuar rritjen e çastës në financa për ndërmarjet e vogla, për ato të mesme, për mikrondërmarjet, me qëllim krimit të vendeve të punës, me qëllim të rritjes prodhimit vendor dhe të shërbimeve, përmirësimit bilancës tregtar dhe për të zgjeruar mundësitë e financimit të ndërmarrjes së vogla të mesme. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delawi, ngjarjen e sotme e cilësoi si një kapitull të ri për zhvillim ekonomik të Kosovës. Presim që fondit ketë 400 milion dolar për rritjen e huave dhe të ndihmoj në hapjen e 20.000 vendeve të reja të punës në 6 vitet ardhshme. Për më shumë njerës që punojnë, atëherë familjet dhe komuniteti janë më mirë dhe kjo shton të hyrat nga tatimet në Kosovë dhe përderisa bizneset zgjerohen dhe mundësit për tregje zhvillohen edhe ekspertët rriten. Fondi për garanci kreditore mbështet nga USAID, qeveria Gjermane dhe institucionet të tjera ndërkombëtare. Ky fond u themelua në janar të këtij viti, sipas ligjit do të mbulohen deri në 50% të riskut të kredive.